Fusion. Përderisa ndodh që zgjedhjet e parakoshme parlamentare të fillojnë në rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, atëherë paranesh paraqitet një problem serios në pjesën ku do të përzihen datat e njerëz fushat, të fushatës tjetër dhe eshjes parazgjedhore, deklaroi kryetari i Komisionit Shtetëror Zgjedhor Nikola Riskovski në intervistën për Radion Europa e Lirë, duke shtuar se kërkojnë zgjedhje për çdo rast. KSZ-ja ka kapacitet dhe përvojë, megjithatë nëse kjo ndodh, mendoj se për herë të parë do të ndodh një përplasje terminëve, ashtu që nuk është në pyetje kapaciteti i komisionit, por në pyetje është gjetja e moduesve si të kalojmë një situatë të tillë, thot Rilkoski. Ai shtoi se KSZ-ja po përgatitet, por se nuk është e përgatitur definitivisht sepse ende nuk dihet. Kryeu komisionit pret që të gjitha angazhohen maksimalisht në përpjekjet e tyre për të respektuar kodin zgjedhor me qëllim që të dëshmojmë vullnet dhe gatishmëri sa ai do të zbatohet. Në Kosovë, Misioni Europian për sundimin e ligjit organizon procese gjyqësore ndaj personave të fuqishëm të cilat supozohet se nuk preken nga sistemi kosovar i drejtësisë. Misioni ULEX ka mbetur në vend dhe pas përfundimit të mbikëqyrjes ndërkombëtare të pavarësisë, ndërsa nga autoritetet ndërkombëtare theksohet se funksionimi i tij nuk e prek sovranitetin e Kosovës, përkundrazi e ndihmonat. Megjithëse ka pasur thirrje për largimin e ULEX-it kryesisht për shkak të iniciimit të proceseve gjyqësore për krime lufte ndaj shkomandanteve të lartë të UÇK-s, Misioni Europian nuk vjet në pyetje nga institucionet e Kosovës për shkak të rolit të theksuar dhe për balancimin e raporteve ndëretnike në vend. Nevojit e gjyqësie pavarur, ndërkoha do duhet që edhe në Maqedoni një vend me specifika më të theksuara etnike se sa Kosova, që do kishte një mision të ngjajshëm sikur se ULEX-i. Derisa shqiptarët në Maqedoni kërkojnë që punësimet të administratë duhet të bëhen sipas përqindjes etnike, këtë garanton dhe marrveshja Kornisë Ohrit, për shkak se shqiptarët janë grupi i dytë më i madh etnik pas maqedonasve. Përgjegjësia më e madhe në këtë pikë mbi Partinë Shqiptare bie në pushtet, BDI-n e cila edhe më tej nuk ka arritur që të ndikojë në institucionet shtetërore që kjo përqindje të arrijet. Por me që Partia Shqiptare në pushtet nuk ka arritur që deri tash të siguroj 25% e punësimeve, do të ishte nevojshme një mision ndërkombëtar i cili do të siguronte punësimin e të drejtë dhe të drejtat e tjera për shqiptarët edhe komunitetet pakic. Ish diplomati Aladin Demiri thekson se në kuadër të reformave si nevojë brendshme Maqedonisë dhe si kërkesë bashkësisë europiane, reformat më pak të realizuara janë ato në sferat e drejtësisë dhe të gjyqësisë. Kjo për arsye se që për mënyrën se si zgjidhen dhe si funksionojnë anëtarët e sistemit gjyqësor, gati se pamundësohet pavarësia e sistemit. Demiri thotë se pikërisht për këtë arsye duhet që të ketë një ndihmë ose një monitorim qoftë nga Bashkia Evropiane ose institucionet e tjera. Nëse eventualisht fillojnë negociatat e Maqedonisë me Bashkimin Evropian në kuadër të këtyre negociatave, gjithsesi sa është shumë i rëndësishëm sektori gjyqësisë së pavarur. Shpresoj se në kuadër të reformave të ketë dhe trajnime reale nga Këshilli i Evropës dhe organet e tjera të cilët janë të specializuara në këtë sferë. Tashmë varet nëse do të jetë mision sikurse ULEX-i në Kosovë ose ndonjë mundësi tjetër më produktive për nevojat e Maqedonisë, ka thënë Demiri për Journal Plus. Megjithatë, sipas Demirit, dërgimi një misioni me kompetenca të plota sikurse ULEX-i në Kosovë do të ishte rënd sepse më parë do duhet që të shpallet gjendja jashtëzakonshme. Misioni ndërkombëtar ka fshat që zor ka përdiet nga Maqedonia. Edhe njohësi i zhvillimeve në sektorin e drejtësisë Bekim Kadriu thekson se kësaj iniciative në vokabularin popullor mund t'i thuhet ka fshat e madhe që vështirë të përpihet. Ai thotë se një mekanizëm i cili do të monitoronte funksionimin e pushtetit gjyqësor, përmbushje dhe plotësimin e kritereve për eurointegrimet do t'i vinte në pikpyetje të gjithë kapacitetet e shtetit. Një mision europian nga aspekti i efikasitetit do të mund të ishte dobishëm, por është çështje se që do duhet të rregullohej shumë mirë me ndonjë marrëveshje ndërkombëtare me legjislativë pozitive për shkak se duhet që të dihet qartë se ndarje kompetencave ndërmjet institucioneve të vendit dhe këtyre mekanizmave ndërkombëtar të cilat do duhet që të monitoronin procesin. Në rastin konkret, Bashkimi Evropian ka përcaktuar kritere dhe kushte të cilat do të përmbusheshin në kuadër të funksionimit të pushtetit gjyqësor. Kudo që ta antarësojë Maqedonia në Bashkimin Evropian dhe qytetarët evropian do të kenë të drejtë që të vinë edhe në Maqedoni për çdo paraqitje para gjykatave. Të gjithë shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian duhet që të garanton standardet e njëjta para procedurave gjyqësore, prandaj janë përcaktuar edhe kriteret, thekson Kadriu. Ndërkohë, ish diplomati Denko Maleski thekson se në Parim vendosja një sistemi të tillë të ngjashëm me ULEX-i në Kosovë mund të llogaritet si kthim prapa për Maqedoninë. Sipas logjikës, Maqedonia si vend kandidat për antarësimin në NATO dhe Bashkimin Evropian duhet që të shkojë përpara dhe jo të kthehet prapa. Megjithatë, asnjë mundësi nuk mund të përjashtohet duke marrë parasysh se Maqedonia qëndron një kohë të gjatë në një vend. Kur ti ngjec në vend dhe të tjerët ecin përpara, asgjë nuk përjashtohet, ka thënë Maleski për Journal Plus.
Macedonia nuk e di sa banor ka, të friksuar se shifra do të bëjnë që popullata Macedonase të ndjetë e kërcënuar nga jo shqiptare, partia Macedonase në pushtet vëmëro do pëmëne vazhdimisht i ka bishnuar këti detyrimi. Ekspertët thonë se nëse nesër do të bëjë registrimi popullsis, shqiptare do të përbënin më shumë se 25% të numrit të përgjithshëm të popullsis, bazuar në planin Eurostatit, institucionit të vetëm të bashkimit të Europian që meret me shifrat, procesi registrimi që do duhet të mbaronte në vitin 2011. Një proces të tillë tashmë kanë kaluar vendet fqinje me Maqedoni për Shqirë dhe Kosovën e cila ende nuk ka mbushur 6 vjet prej që është pavarësuar nga Serbia. Në fakt, partia shqiptare në pushtet BDI-a do duhet të bënte presion që regjistrimi i popullsisë të ndodhte. Kjo pasi ekzistojnë dyshime të bazuara se numri i popullsisë shqiptare në Maqedoni është më i madh sesa që proklamohet nga institucione qeveritare. Për zhvillimin e regjistrimit të popullsisë madje mungon plotësisht interesimi atë sa as i ligjit posaçëm që duhet të hartojë, nuk shihet gjëkundi. Mos regjistrimi i popullsisë shihet si handicap i madh nga ekspertët dhe për planifikimet e ndryshme në të gjithë fushat e jetës. Madje edhe në raportin e progresit të Komisionit Evropian, vazhdimisht evidentohet kjo mangësi si një nga detyrimet që qeveria duhet të plotësojë. Për këtë çështje nuk është biseduar as në qeveri. Një fakt të tillë ka pohuar edhe Muhamet Hoxha zëdhënës i qeverisë. Deri tani s'kemi ndonjë propozim dhe kështu mund të thuhet se s'jemi as në fazën përgatitore. Kryerja e këtij procesi është një obligim për vendin, por për momentin nuk mund të themi asgjë, ka deklaruar Hoxha. Por regjistrimi i popullsisë pritet të zvaritet edhe gjatë vitit 2014 ose të mos mbahet fare. Ministri i Financave Soran Stavrevski ka deklaruar se në buxhetin e këtij viti nuk është parashikuar ndarja e mjeteve financiare për regjistrim. Shqetësimet më për këtë proces janë nga të dy etnit. Maqedonasit kanë frikë se numri i shqiptarëve do të dilte më i madh dhe ai maqedonasëve më i vogël, kurse shqiptarët, një numër i madh i të cilëve jetojnë dhe punojnë në shtetet e Europës Perëndimore, kanë frikë se mund të fshihen fare nga listat. Kjo pasi të dhënat e Eurostatit tregojnë se rreth 230.000 banorë të Maqedonisë kanë rregulluar qëndrimin e tyre në vendet e tjera, prej të cilëve 170.000 në shtetet europiane. Dhe Kli Osmani, profesori universitar, ka hartuar një studim sipas të cilit numri i maqedonasëve zvoglohet në vit për 2500 persona, kurse i shqiptarëve rritet mesatarisht për 4500 persona, por numri i shqiptarëve në migrim rritet mesatarisht për 7500 persona, kurse i maqedonasëve zvoglohet ose mbetet konstant. Sidoqoftë, sipas të dhënave zyrtare, nataliteti në vend është në rënje të vazhdueshme. Nëse në vitin 1950 janë lindur gjithsej 50.000 fëmijë, në vitin 2012 numri i fëmijëve të lindur është 22.000. Bazuar në parashikimet e ekspertëve, deri në vitin 2030 numri i shqiptarëve do të rritet për 96.300 banor, i romeve për 26.980, i turqive për 6.360 dhe i bosnjakëve për 2.000. Mundësia e pajtimit për të zgjedhur një kandidat konsensual për zgjedhjet presidenciale po bëhet gjithnjë më pak e mundshme. VMRO DPMNE tashmë e ka bërë të qartë se do të nxjerrë kandidat të vetin në zgjedhjet presidenciale, duke injoruar kërkesën e vazhdueshme të BDI-s për kandidatin konsensual. Ndërkohë BDI-a ka njoftuar se është shumë serioze në propozimin e saj që presidenti i ardhshëm i shtetit të ketë pëlqimin edhe të vullnetit të shumicës së shqiptarëve. Mbetemi konsekuent deri në fund të këtij propozimi serioz për shkak se vlerësojmë se një president i cili nuk do të reflekton edhe vullnetin e shqiptarëve do të jetë jo legjitim. Prandaj vlerësojmë se ende ka kohë që partitë politike të reflektojnë mbi propozimin ton, pavarësisht zhvillimeve brenda partijake nëpër partitë politike, ka thënë zëdhënësi i BDI-s Bujar Osmani. Komiteti Ekzekutiv i VMRO-DPMNE-s ka sjellë vendim për caktimin e konventës për zgjedhjet të kandidatit për president të Republikën e Maqedonisë, e cila do të mbahet më 1 mars të këtij viti. Partia në pushtet në të gjithë zgjedhjet e deritanishme presidenciale zgjedh kandidat nëpërmjet procedurës demokratike, ku delegatët vendosin në bazë të bindjeve të tyre dhe në bazë të vlerave, principeve dhe programeve nga kandidatët e prezantuar, ka thënë Ilija Dimovski nga VMRO-DPMNE. Analisti politik Mersel Biladi komenton deklaratën e përfolur të BDI-s për mundësinë e shkruarjes në zgjedhje të parakoshme, në rast se VMRO nuk mbështet idenë e tyre për të përzgjedhur një kandidat konsensual. Ata kanë thënë se do të shkojnë në zgjedhje të parakoshme në rast se VMRO nuk mbështet idenë e tyre për kandidat konsensual. A i bën keq VMRO-s kjo? Natyrisht se vetëm ja bën qefin. E gjithë kjo është jesharake, nuk ka logjik fare, ka theksuar Biladi për Journal Plus. Shqiptarët mbështesin kandidatin opozitar Maqedonas, ndërsa analisti politik Nan Ruzhin thekson se është vështirë të realizohet kërkesa për president konsensual, sepse duke qartë se ka mos pajtime në qendrimet e BDI-s dhe VMRO-s. A i thekson se presidenti konsensual në aspektin juridik nuk mund të definohet strikt, me gjithat në aspektin politik ekzistojnë disa personalitetet të njohura. Mendoj se kushti i parë do të ishte njohja e dokumentit të marveshje Sohrit. Ata janë kandidatët konsensual për president të shtetit. Për presidentin aktual Gjorgje Ivanov nuk mund të thuat se e ka pranuar marveshje në Ohrit, ka thënë Rushin për
për Journal Plus. Sipas time të drejtë shqiptare duan që Maqedonia të ketë presidentin konsensual, i cili do të përfaqësonte dhe do të ishte kryetar shteti për të gjithë, ku kyet parasysh se Maqedonia është shtet me shoqëri multietnike. Thën kushtimisht nuk do të thotë që kandidati të jetë me martesë të përzier, por të përfaqësojë interesat njëjtë për të gjithë bashkësitë etnike në vend, ka theksuar Rushin. Njëra prej alternativave të vërpolura në rast se dështimi të variantit konsensual është mundësia që shqiptarët të mbështesin një kandidat të opozitës, i cili do të premtonte se do të mbështeste kërkesat e njohura të shqiptarëve. Në këtë rast, më së shumti është përfolur mundësia e kandidimit të profesorit universitar Stevo Pendarovski, i cili vazhdimisht ka shprehur qëndrime parimore në raport me shqiptarët. Disa persone janë arrestuar gjatë një aksioni policor të premte mbrëmë në Bit Pazar të Shkupit, raporton Pres 24. Sipas burimeve gjyqësore, të arrestuarit që janë përfshirë në incidentin e ndodhur para vitit të ri, kur një siti special Alfa u pengua në realizimin e aksionit policor për konfiskimin e mjeteve piroteknike. Jo zyrtarisht janë arrestuar 5 persona, ndërsa policia duke konfirmuar rastin paralajmëron detaje për më vonë gjatë ditës. Më 29 dhjetor të vitit të kaluar, një siti policor u pengua të realizojë aksionin policor, dërsa për mbrojtjen e vetës së tyre, një pjestar i tyre kishte shtënë edhe me armë zjarri, dërsa kishin rrau edhe një fëmijë të mitur. Ministria e Punëve të Brendshme e zbardhi incidentin i cili ndodhi para një jave në fshatin Llok të komunës së Sarajt, me çka janë ngritur kallëzime penale kundër 4 personave të mitur, të cilët kanë shkaktuar dëme materiale dhe kanë ushtruar dhunë. Të akuzuarit janë prezantuar si anëtar të grupit të tifozëve Klubi i Ri i Komiteve Karposh dhe Ultrabanta. Ministria e Punëve të Brendshme ka ndërmarrë masa për identifikimin e të anëtarëve të tjerë. Incidenti ka ndodhur mbrëmjen e 31 janarit, kur 10 persona kanë filluar të hedhin gurë dhe sende të tjera mbi shtëpitë dhe automjetet në fshat. Në këtë incident nuk ka pasur të nënduar. Ibrahim Gashi ka konfirmuar se ka dhënë ndërheqje të parevokueshme nga pozita e rektorit të Universitetit të Prishtinës. Ai ka thënë se pas protestave dhe lëndimit të disa personave, ka vendosur që të jap ndërheqje morale nga udhëheqja e Universitetit të Prishtinës. Unë kam vendosur që të jap ndërheqje të parevokueshme që para disa minutave ja kam nisur këshillin drejtues, dhe ky këshill është duke mbajtur mbledhje në këto momente dhe besoj se do të pranoj ndërheqjen time, ka thënë Gashi në një intervistë për RTK-n. Asnjë njerëz i përgjegjshëm dhe asun si profesor i Universitetit të Prishtinës dhe rektor, që një vit e gjysmë nuk mund të qëndroj indiferent karshi një presioni të madh psikologjik dhe emocional, me shpresën se dorëheqja ime do t'i kontribuonte normalizimit të punës në Universitetin e Prishtinës dhe me shpresën se protestuesit do të lënin të qetë që të punojë Universiteti i Prishtinës dhe gjithë strukturat e tij, përfshirë edhe komisione që janë ngritur për t'i adresuar përgjegjësitë eventuale të stafit akademik, përfshirë dhe rektorin, ka shtuar ai. Kryeministri i kantonit të Sarajevës Suad Gjelkovic ka dhënë ndërheqje nga posti i tij gjatë një takimi të komitetit kantonal të SDA Sarajevo të mbajtur të shtunën për të diskutuar situatën aktuale në vend. Ndërheqja e tij erdhi pas dy demonstrata ku mira protestues dolën në rrugë. Mënyra e vetme për t'i dhënë fund protestave në Bosnjë dhe Hercegovinë është që të mbahen zgjedhje të përgjithshme të parakoshme, sipas Bekir Izetbegovic, antar i këshillit 3 anëtarësh të presidencës në Bosnjë Hercegovinë. Duke folur në një stacion televiziv privat në Bosnjë, Izetbegovic tha se vendi duhet të shkojë në zgjedhje të përgjithshme të parakoshme për t'i dhënë fund protestave të vazhdueshme të cilët kanë tronditur vendin për 4 ditë. Unë nuk ndihem fare fajtor për ngjarjet e fundit, tha Izetbegovic. Bosnia është e fortë, forcat patriotike janë aq të forta sa për të mbijetuar krizës. Në këtë mënyrë, nëse sistemi tani shëmbihet, do të krijohet një i ri. Izetbegovic tha se ka grupe provokuese në mesin e protestuesve paqësor, të cilët bartin gurë në zona qendrore për të provokuar në masën paqësore. Bekir Izetbegovic sugjeroi gjithashtu se duhet të themelohet një qendër për menaxhimin e krizës në vazhdim. Një seri protestash nisën këtë javë në Tuzla nga punonjësit publik të irrituar, të cilët pretendojnë se kanë qenë të privuar nga të drejtat dhe përfitimet e tyre sociale. Më shumë se 300 njerëz janë plagosur e 200 protestues të arrestuar dhe 17 ndërtesa publike të djegura.